Ville du futur. En 2010, Émile trouve chez son grand-père une machine à voyager dans le temps. Pour son premier voyage, il va en 2065 et trouve sa ville Saint-Port recouverte en partie par la mer. De près, c'est encore plus impressionnant. La ville semble à portée de main, pourtant définitivement inatteignable. Je reconnais la plupart des bâtiments jaunis de lichen. Les habitations individuelles émergent à peine tandis que la mairie, le collège, l'église demeurent bien visibles, reliées par des rues noyées qui évoquent une Venise sinistre. Il est temps, et pourtant la chaleur a déjà repris de sa vigueur. Tout en parlant, Dwight met l'embarcation à l'eau. C'est juste le temps de sauter à bord. La mer est calme, claire. Je devine avec effroi ce qui était auparavant le sol 6 ou 7 mètres au-dessous de nous. Plus loin, 5 étages de la cité des Bleuets se trésor de longs carcasses vides icebergs de béton. Celui-là a été exploré 1000 fois. Nous passons au-dessus de l'hypermarché. Fasciné par le spectacle de mon quartier vu d'en haut, j'ai l'impression de voyager en dirigeable. Në vitin 2010, Emil gjen në shtëpinë e gjyshit të tij një makinë që udhëton në kohë dhe për udhëtimin e tij të parë ai shkon në vitin 2065 dhe gjen qytetin shënpor të mbuluar pjesërisht nga deti. Nga afër është akoma më mbreslënse. Qyteti duket në plëm të dorës, shumë afër, e megjithatë përfundimisht i paarritshëm. Dalloj pjesën më të madhe të ndërtesave të mbuluara nga likenet, me atë zhoni i referohet ngjyrës verdë, zhon. Pra ndërtesat janë të vjetruara. Ndërtesat ose banesat private, individuale, mezi dallohen, ndërsa bashkia, shkolla, kisha janë më të dukshme, janë më të dallueshme. Të lidhura nga më të dallueshme dhe lidhen nga rrugë të përmbytura që tregojnë një Venecia të trisht. Është herët dhe megjithatë i nxehti ka filluar me intensitet, sepse në libër trajtohet tema ekologjike, ndryshimet ekologjike. Qyteti është përmbytur dhe klima ka ndryshuar. Duke folur, Dwight hedh varkën në det, në ujë, dhe është momenti për të hipur në bord. Deti është i qetë dhe uji është i kthjellët. Zbuloi me frikë atë që ishte më herët më përpara toka, lë sol, toka. 6 ose 7 metra poshtë nesh. Më tutje, peskatet e kullës, Bleu, qëndrojnë mbi ujë, një skelet bosh, iceberg betoni. Kjo kullë është vizituar me mijëra herë. Ne kalojmë mbi supermarket, të mrekulluar nga spektakli i lagjes time, të parë nga lart, kam përshtypjen se po udhëtoj me balon.